Po udhëtoj në nërgunës e divja Karavasasmiq në skajnë e saj fundor përëndimor, fare pran brigjeve të detit Adriatik, plot 20 km larg Lushnjës. Dikur, ky vendbanim me vetëm 4 palate quhej fshati Adriatik dhe mbante brenda një sipërfaqeje të ngushtë mbi 100 familje. Sot, në këtë mahall të vogël në periferi të Divjakës, jetojnë më pak se 20 familje për shkak të shtektimit të njerëzve afër dhe larg vendlindjes së tyre. Prej mira vjetësh, deti ka qenë aleati më i mirë për njerëzit. Për banorët e mahallës me të njëjtin emër, Adriatik, ai është njëkohësisht vendi i punës dhe buka e gojës, për shkak se një pjesë e mirë e familjeve nga kjo mahall mbahen me peshkim. Përshëndetje miq. Si që shihni, jam buzdetit Adriatik, me fshatin Adriatik. Kështu e ka marrë të emërn për 10 vjetësh. Ky det është i hapur, është zemërgjerë. Mikpret mira turist në vit, por gjithashtu lë të punojnë edhe 10 vjen nga fshatit Adriatik dhe nga fshatrat e tjerë këtu, pranë ose në këtë zonë, në lagunën e Divja Karavasas. Objekti misioni sot do tjetë një grupë peshkatarës, një familje, familja Kishta. Për këtë, shkojmë pak më ndej, sepse aty janë varkat. Njëri për djemve tani është në det, ende nuk është këtyre nga gjëtia e peshkut, po të fillimisht do të mësojmë historiku në këtë vëndi. Shkojmë së bashku, takojmë një për banorëve më të vjetër, por gjithashtu edhe pjestar i familjes Kishta. Shkëmë së bashku, falemderit. E, përshëndetje, Skënder. Përshëndetje. Mirë mëngjesi, si jeni? Me shëndet? Mi, përgjësi mirë. Sa po ja prezentova dhe miqve të emisioni e Veri Jug? Po. Këtë takimin e kam me familjen tuaj të peshkatarve dhe me ju, si një nga banorë më të vjetër të fshatit Adriatik. Po, gjithashtu edhe babaj i disa djemve peshkatar këtu. Peshkatari kam që gjithë. Mm-hmm. Kur fillon kjo histori, histori e peshkimit këtu? Këtu. Sepse dikur, kujtoj, para viteve 90, mos gaboj, ka qenë zonë kufitare këtu? Po, po, është zonë, brez kufitar quhet njerë, pasaj quhet zonë. Brez kufitar nuk lejohet hynë, si të them unë, asë i kemë robi se. Po le, se do linje një gjurëm, në atë kohë, do bësh problem qeveria. Ka hyrë diversantën nga deti. Ka hyrë armiku nga deti. Ka zbarkuar. Dhe që është brez kufitar, linje gjurëm. Pas do në kufitare që është më thelëci, me fsharën nga fshatërën dhe, po du është lejtë që të futishtë në zonë kufitare. Këtu kemi ardhën në fshatin e Adriatik, që është këtë fshatë i jonë. Një fshatë dërtuar në vitet 70, shekullit të kaluar. Këtë fshatë i këtu ka fillu dërtuar Në i sistem, po në 82-shit edhe 3-shit, që janë bënë dërtim në tu. Qëllimi e ti e ishte që se tu bënë gati 2000 hektar tokë, që janë bonifikuar komplet, dhe qëllimi i shtetit e ishte që të popularizohet të zornën, dhe fuqi punëtore ta kishtë aty. Mos ta i portonte në jashtë, s'kishte edhe atë. Fuqi punëtore për çfarë? Fuqi punëtore për çfarë përdorsh për shkripzim. Tokat me krip? Topa ishin të kripra. Juve keni ardhur këtu për të bërë shkripzimin. Shkripzimi, po. Do ka qenë punë shumë e vështirë besoj. Shumë e vështirë, po. Me pasoja? Pasoja jo, po atëherë në fakt tetor punonin. Tetor punonte se ishte ndërmarrje shtetërore. U bonifikua zona realisht, u bonifikua zona, u shkripzua zona? Komplet zona u shkripzua. Sepse pam rrugës shumë hektar të papunuara dhe përsëri rëra ishte sërish e bardhë si me krip. Jo, 100% nuk u bë, po thoshte gati të 40%, 50% u bë. U bë. Tani vimi dashur tek jeta juaj, tek familja juaj, tek djem peshkatarë. Të cilët kanë përshtypjen që i keni mbështetur që në fillim me detet e tyre. Kjo besoj është pjesë e lagunës peshkimit. Po. Aty kemi një makineri, një pajisje.
Po, një dragamin të vogël. Po. Po, kjo është dragomina shërbej kur mbahet fryn në jug e fort, ngrihet deti dhe ç'a bën rrerën e fluturon. E fluturon në ajër dhe e mbath kanali, sa është 100 metra, 200 metra. Shugje nuk qarkullon ujt. Atëherë duhet dragamina të vënë punë. Duhet draga, po kjo do para shumë. Është private apo është shtetërore? Jo, private e kam ble djemt këta. Është e familjes suaj, dragamina. Shteti nuk t'jep, sa të themun, 1000 lek për të marrësh 1 kg benzinë. Miq, ky është kanali që bën lidhjen e detit me lumin. Me lumin po themi kështu, kështu thotë edhe Skënderi. Furnizohet edhe me peshk. Edhe me peshk, thashë. Në lumi furnizohet edhe me peshk, se për ata është bërë. Po sigurisht po. Që të furnizohet me peshk, se po se furnizohet s'ka ku e gjen ai. Po sigurisht. Peshku. Pra hyn deti dhe bashkë me të edhe peshku. Hyn batica, zbatic, ka gjithmonë. Kjo quhet batic, tani ka zbatic, se del ujt. Dhe kjo është një varkë e juaj, e familjes suaj? Po, varkë aty, fëmijëve tim. Varka fëmijë me këta gjuhë. Nuk e kam akoma këtu djemës, po ju lutem na njihni edhe me emrat e çunave që punojnë në det si peshkatar. Këtu dy punojnë, Stiliani dhe Iliri. Po marrin edhe punëtorë, kështu se nuk i përballojnë dot vetëm. Është punë e tillë që do katër veta. Një rrjet që kanë hedhur ata në det, sot do katër veta. Edhe është rrjet e madhe nëse duket. Shumë e madhe, do kontrollohet kur e kontrollon ata. Do katër veta se nuk punohet vetë. Nuk e të rejsh dot, nuk e shtërim dot. Ja. Nuk e zhyt dot poshtë. Jo, është e tillë materiali që edhe heth dhe mbas dy javë nxjerr. Është e njohur fakti që peshkatarët e nisin punën në mbrëmje, në dark pra. Po, po, po. Kështu ndodh besoj edhe me djemt tuaj. Po, po. Kur vin këtu? Darkët, jo, gjithmonë peshku zihet natën. Se e kemi përbu vetë, se unë ka punu vetë, ka ti 15 vjetë, edhe në qofë se ti do punosh ditën do zash 20 kile, po të punosh natën do zash 50 kile. 50 kilogram, kështu natën. Që peshku e ka natën atë të vetën. Djemë tani erdhen, e peshun malin, po nuk e di që riparojnë pra, në një detë. Erdhen herën e parë, e sodhen peshkun që kanë zënë gjatë natës. Po, hengë bukë edhe ikën përsëri. Po, bravo. Eshtë punë e vështirë, po s'ke që bëndë. Do i përballosh, do ushqesh, rrugë tjetër s'ka. Është një rrugë me sakrifica, me mundime, për mbijetesë sigurisht, sepse e kam përshtypjen që me këto varkat vogla nuk bësh dot kur milioner. Jo, mor çam milioner. Në peshkim fitojnë ata që kanë anije të mëdha. Ata. Nëse juve që keni vetëm këto varka, ose motobarka me një motor, po vetëm sa po të shihni. E keni për mbijetesë, e kuptoj. Okej, së bashku me kolegun tim. Edhe me Augustin ne do ta presim Stilianin. Se ndoshta e presë do vijë. Ndoshta po, ka qelluar. Po. Mund të ketë zënë peshk përsëri. Mundet. Përfitoj nga rasti për t'ju pyetur. Vetëm familja juaj merret me peshkim në fshatin e Dretik? Jo, në fshatin tonë fillimisht po, familja jon ka qenë. Pastaj të shumtit i kam mësuar unë këtu. Mësuan fëmijët. Po mësua edhe të tjerët, se pa ta marrë dhe të tjerët. Dhe janë bërë mjeshtër tani, ma kanë kalu edhe mua. Peshkatarë përsëri nga fshatja Dretik, apo mund t'jenë nga fshatra tjerë? Nga fshatja Dretik, po thuse mund t'jenë 5-6 familje që punojnë po, me peshkimi. Që mbajnë ekonomitë e familjeve me peshkim. Po. Kurse tjerët kanë blektori, kanë lopë dhe migrim. Edhe migrim. Edhe migrim, po. Po, okay. Atja, nga 5-6 familje. Qartë. Shqoj këtu, më falë të lutëm, rrjetët e djemëve, po, peshkatarëve, me siguri. Po, komplet këto, rrjetët e thminë. Ja, kjo është një për rrjetëve që, me sa duket djemët, e kanë pastruar, besoj rrjetëm, është e pastruar kë? Shkoti kanë mbeturi në gafore, se ka shumë gafore. Po. Ka shumë gafore që ti dëmtojnë materialet. Dëmtojnë dhe rrjetët. Dëmtojnë shumë. Ja të këshuaj disa, ja të kjanë 2-3 gaforre, që djemë të kanë gjerë në brek, janë pikërish këto pra, ato që dëmtojnë edhe peshkimin, dhe me sa di, këtu gaforja bën ligjin në thajza, ka shumë gaforre. Nuk të letë punosh, se kjo gaforre, aq ka një 14 vjetë që e që faqo. Ka pas dhe dikur në atë kohë që punojnë unë, po ishte gaforre vogën. E shtypsh edhe me dorë. Kurse kjo, këtë nuk është të dotë, kjo po të mbërtheu që të kutgishti.
një tjetër pejzazh këtu, i dashur Skënder, në thellësi po them të lagunës së përparme. Dalani, ku djemt e kanë rrëthuar aty ujët e detit për të zënë peshkme, sa duket. Ai shërben, ai dalani shërben në kohën e Baticës, kur thehet Batica, ai do ikë kundër gjithmonë peshku ikën kundër rrymës. Do futet Batica në deti dhe ai kërkon që të freskohet. Freskohet dhe kërkon që të dalin. Kur del aty janë bërë dy kutika, ai se është i vogël, është shumë i vogël, dy kutika, hyn brenda kutit dhe nuk e gjen dot më derën për të dalë ndaj. Kështu që vetëm peshkatar. Është një kurth nga ana peshkatarit. Pa, tjetër. Edhe pasaj fut brenda. Fut koçin ose rrjetin. Ilën çernik quhet ai. Çerniku. Co kurjet vogël me bisht. E fut atë dhe sa sa të ketë brenda gaforë peshk në merr. E vjen. Së bashku pra, gaforë dhe peshk. Po. Ju i dashur Skënder, si familje peshkatarësh, punonin në det. Po. Me siguri që duke e menduar se një biznes, jeni të licensuar, besoj? Pa tjetër, me licencë. I kanë 200 hektarë djemt, me fjalë, janë dy lumej këtu. Eshtë dhe një lumë ata, eshtë dhe një lumë tjetër ande, që ka lënë lumë i semaj para 100 vjetëve këto, janë degët e lumit semaj. Në 36, mas të dhenëve të pleqeve, thonë që e kanë devijuar lumi i semaj drejt, se dikur për para ka derdhur këtu. Dhe ka qenë këtu grupderët e semanit, po? Lumi i semaj, po janë të blokuar, gjithmonë janë të blokuar. Pra, dikët si përfaqe lagune, ju jeni pajisë me një licencë, për shfrytëzimin e lagunës dhe të detit, për peshkim. Dhe detit, po, dhe të detit, të lumenjve, po njëkosisht e ka të shkrujtë një licencë që të të amrosh edhe nga gjotia njerëzve të pandërgjeshim që gjuajnë shpendit, rosat e kutat. Është edhe kjo pra një nga pikat e marveshjes, apo jo? E keni me pushtetin vendor apo me Ministrin e Mjedisit marveshjen? Me Ministrin e Mjedisit. Okej. E, godza peshk nga gjyoti e dytë, Stilian. Ja dhe një i madhë. Ja dhe një peshk i madhë, wow. Po, bëhë shplarja. Bëhë shplarja. Bukur. Peshkimi për s'dyti këtë. Po, shuruga dytë e gjyotis, peshkimi për s'dyti. E, përshëndetje. Qysh jeni? Si e? Mirë? Si e galoni? Ju kemi pritur sepse pa ju, që jeni zemra e peshkimit. Po. S'mund kishe reportajë. Erdhët, dhe këni cilë me vete, jo shumë peshë sigurisht, por njëri që nga i madhë. Mashallah, do të me thënë. Aha. Pra natyre është me i madhë, është 3 kilosh kjo. 3 kilosh, mund të marrës në dorë, po. 3 kilosh dhe loj i peshkut. Kjo është licë, ne i themi licë. Licë, interesant. Dikush të e na jugu i thonë dhe gofë, sirë, ka në emra ndryshme. Oh, edhe gofë, për si? Për ne është licë kjo. Dhe ky peshon dhe 3 kg stilian. 3 gjys. A kujton dot në i peshk më të madh se ky që ka hyrë në rrethën tënde? Po. Ëhë. Dot 40 kg. 40 kg një peshk. 49. 49. Kemi zënë peshka që jeni 70. Wow. Ai ka qenë trofe. Kur ka ndodhur kjo? Po vjet kemi bërë peshka që jeni më të madh. Një peshka që në vogël klysh besa ishte. 70 kg. 70 kg. Luftuat me të desa e morët në rreth? Valla ishte vështirë se ishte i gjallë dhe me zitje kemi tre izvarë, mrapa skafit. Mrapa skafit, pa. Kje shumë e vështirë. Wow. A është peshkimi një punë e vështirë? Pa, tjetër e vështirë është, për nesë nga bënë shumë vështybje se jemi mësurë. Pa? Kemi 30 vjetë. Ke qësh fëmi këtu pra? Po, po. Me detin? 12 vjeqë. 12 vjeqë ke hyrë në detë. Po, e kam zanat në babon. Po, që na foli babi. Ma galen baba zanat. Na foli Skënderit edhe për fillimet tuaja, si familje, me peshkimin. Dhe keni plot 30 vjetë në detë. Po.
30 det. Ju hynin në det në dark në mbrëmje. Po po, në orën 10 mas natë dalim 2-3 varet mas peshqit. Çu keni hyrë edhe mbrëmje sa ja? Po po po. Gjithmonë kur është det i qetë, se kur ka det syndot. Nuk hyni dot. Dhe kur u kthyet në mëngjes? Sa ishte ora? Zakonisht themi në orën 3 dhe vemi prapë në orën 6. Në orën 3 të mëngjesit vini këtu në breg. Shkakoni peshkun që keni zënë. Dhe rihyni për sëri. Rrëth orës 6:20, dalim prapë në orën 8. Si shkoj gjë tje e natës? Po, mirë, më shalla. Kishte peshk? 20 kilo. 20 kilogram. Okej, kjo është ekonomia familjes, më sarrojmë Stiliana. Tjetër, me këtë mbajmin e... Po, e tha dhe babaj, edhe Skënderi, që kjo është një punë për mbjetes. E kemi, s'kemi asë gjithë. Milioneri me një varkë nuk mund bëhet dot kur. Ushqemi. Po, është e vërtet. Thjesht ushqenim. Me këtë punë shumë të vështirë, faktikisht. Që kërkon sakrificën duke nisën nga ora 10 e mbrëmjes, për të ardhën në 3 mas mesit natës, për vazhduar sërish një rrugë të dytë, sërish thellë në det, dhe ja, keni sjellë pak peshk. E? Justifikues është besoj? Jo, me thë drejtë. Jo. Po, është kënaqësi se... Po. E kemi ditën për para, themi. Do vazhdojnë okay. Prapë. Do vazhdojnë. Në fund fundit, e mërzitur është aji që kur vjen këtu, nuk se e përveç se 3-4 kokra peshk. Por kjo beshe me ju nuk ndodhë. Jo, se ne tani jemi dhe peshqeta profesionist. Bukur. E ndjekim peshkun në sezonet dhe peshkut i ndjekim të era. Atire, disa nga mjetet tue të punës, është varka, ose motobarka, se keni me motor. Kemi rrjetat. Keni rrjeta, po. Rrjetat e rrëthimit, që zakonisht juem gjithmon me dedin e mi, se ka dedi ka dhe shumë rrëm tu. Grebi nuk e lëshojmë që atë kemi armën tonë. Grebi paga lëm nuk shkojmë det asnjëherë. Atë ju e marrëm ne. Silian, kur thoni rrjetën që e hapni në det, çfarë sipërfaqe zë rrjeta? Rrethja 400 metra, 500 metra. 400-500 metra. E rrethoj. Do punë, do mund hapje rrjetës. Aq më shumë ju thoni natën. Natën. A keni ndriçues tuajt? Kemi kështu këto primitivet. Ndriçues kokë i themin. I vendosin këtu lartë, po. Si vendosin operatorët disa kamerat vokla. Me ato ndryqoni përshet e dedin dhe hapni dhe rritën. Ndryqojmë dedin. Kur i ngrem zagoni, sepse du të qikojmë që akese mund t'kjelloj dhe gafore, ka po, shok gafore, pa peshjet, mund që t'viskojmë. Janë disa loj faktorë që duhet drita për tjetë. Dhe me thënë, lodi fizike po e po, por edhe pasaj kujdes nga gjallesat. Po pa tjetër. E rrezikshëm po themi kështu. Ne jemi be profesionistë tani, deri diku i dim se si funksionojnë. Ka ndodhur që na kanë vitskur po tani. Okej. Okay. Falenderoj shumë mik. Këtu keni magazinën e vogël të grumullimit të peshkut. Peshku, rrjeta që janë dëdëmtura, që i riparon, që i prishen, okay. Këtu janë magazinë. Okej, okay. Hymë dhe shohim qëfar ka zëndjali në gjëtin e natës. Ta shohim. Faleminderit. Atere, i dashë Skënder, kujtoj këtu që Stiliani, kur dole në vrek, në tha që nga gjyëtje parë, është kapur të patën rrët 20 kg. Po. Nuk janë gjitha këtu sigurisht. Nuk janë këtu, sa do që këtu ka, vërtet, peshk. Sepse, me siguri që punore dhe me porosi, e? Ta
Ani, kur keni e përësin, doj shok, doj mik, doj abash aty. Pa, sigurisht e pa. Dhe kjo sigurisht dojet i përësitur se vjetë trektari mjesë e mërë. Pa. Aje, këtu mund t'jenë 10-15 kile, kurse mjesën tjetër e ka marë trektari. Pa, e ka marë trektari. Ka marë trektari, e ka shiru. Ju punoni me licencë, kështë gjithë gjë është regullt? Po, me licencë, me fatura, me komplet regullt. Bravo. Komplet. Kjo është pasuria e familjes. Kjo është pasuria. Peshku. Apo jo. Dalim dhe natën, vinë në mëngjes, shkojnë për sërinë të detë. Shkojnë, po. Nuk ndalon puna, shplodhen pak mes ditë dhe ikin sërish në mbrëmje. Po. Nga orë 10 natës, tha Stiljani, deri në 3 mos mesit natës. Po. Pastaj në rrugët dytë dhe kështu me radhë. Flen 1 orë, 2 orë gjumë, çohen prap, ky punë vazhdon gjatë 24 orëve. 24 orë. Vetëm kur është kohë e prishur, ku ka det rënd, nuk punon dot, nuk hyn dot. Okej. Po që kohë e mirë, 24 orë. Ju shkoth mbar djemve, po edhe juve si familje. Faleminderit, faleminderit. Shumë faleminderit për diçka që solli syrin e kamerës emisioni Veri Jug, ndërkaq. Jemi këtu te magazini i vogël i peshkut, si se më ju lutem sepse po. Na pret këtu një tendë e madhe rrushi. Jeni me reklamë sa duket. Edhe në kopshin tuaj. Tani unë jam pensionist edhe... E presim, vendosim peshkun në frigorifer dhe flasim dy fjalë. Miku im, hyjmë tani këtu tek pjekullet e rrushit. Wow. Me sa merak e keni bërë këtë tend, miku im, dhe rrushi i shëndetshëm shoh. Rrushi bardh. Shumë mirë. Shesh i bardh mund të jetë. Patjetër. Si varietet? Shesh i bardh më tetë dhe e kam zgjedhur një varietet që ne pensionistët kemi fuqi të bëjmë popull kurrisoni. Sepse ka varietete do spërkatur ku e përbuaj. Dhe kjo besoj. Kjo dy spërkatje ka. Dy spërkatje. Ka shumë i pastër, është shumë i pastër, nuk ma ka kapur gjë. Po. Edhe vorm kënaqë çyrë, ne pensionistët këtë punë bëjmë tani. Po. Se s'kemi fuqi ma që të punojmë vet. Okej. Rrush për tavolinën e familjes. Ndërkaq, unë duhet darin pak të sheshi i lagjës uaj, sepse ku erdhe në mëngjes e pash të shkret. Aty u flasin pak edhe për jetën këtu, në fshatin tuaj, në Adriatik. Shkojmë i kujmë. I dashë Skënder, kjo është gjithë Adriatiku, fshatin juaj. Fshatin Adriatik. Me 1, 2, 3, 4 palatat të mëdhej, ju thatë në vitet, fillimi viteve 80. 90. Por, realisht, nuk shohë që gjendet e të mirë, sepse, ja të ku sheshi, nuk shohë në këndë lojrës për fëmi, ajo me sa duke do ka qenë shkolla e para fëmive, e braktisër, po, kryesisht e rënuar. Edhe qendra qendërcore në është atje, që nuk funksionon. Si e thotë këtu në Adriatik, më thuaj? Tani sa për shkollën nuk ka fëmi, nuk ka shumë fëmi. Kur isha unë në 2011, në kërë plakë 2015, 9 nxënës ishin, 8 mësus. Shku që detyrimisht do mbrullësh ajo, dhe, po, tani ka caktu një transport urban dhe i qojnë shkollën lartë. Sa familje jetojnë aktualisht në Adriatik? Tu mu t'jenë 25 familje. 25 familje. Po, 13, po logaritë disa plakat, plakat vetme që ka ngelur, që ka ikën fëmit në emigracion. Po, për të bërë qefin 30. Familjet janë të punësuara, përveç zonjave të moshuara? Tani të punësuara ka disa këtu, se është hapur një serë spanjole, ka marrë një 100 hektar tokë këtej, dhe ka punësu, jo vetëm këtu, po edhe për fshatrat, ka punësu disa ropë. Me fjalë gjenë punë. Ndërka që ju thatë që këtu mund t'jenë 7 dhe 8 familje peshkatarës. Po, peshkatarës, ajtë mund t'jenë. Diska ndërtuar mbi iniciativën e lirë të njerëzve. Patjetër. Duke pas asi llofare ndihme në shtetë, asi llofare ndihme. Para shumë vjetësh, lagja juaj ka vuajtur për ujë të pishëm. Kemi vuajtur jashtë masë. Këtu të xhiroje një film që kemi vuajtur ne. Në vitet dikur 1990 me botë. Kur shikonin botin 2 km larg, çuheshin njerëzit me vrap të rritur për ujë, me zorra krah që ta fusit ajo. Ora, po. Ponçe e botit. Kaç kemi vujtur? Do ta 500 metra do dishë përpara. Dhe tani e keni ujë të pishëm? Tani kemi gati 2 vjet gati që kemi shpëtuar. Kemi 24 orë ujë. Atëherë çfarë mungon?
Këtu, në lagjën tuaj, po e që e kështu, Adriatik. Këtu me mungon një infrastrukturë që duhet domosdo. Se tani Shqipëria është hapur për një gjithë botë, dhe në na vjen njerëz të huaj të jashtë më burr. Po, i pam aty, në një mjedis turistik, po. Dhe filmojnë edhe të habiten, se tani vetëm qoftë kanë bombarduar në një rus apo do diu që është kështu të tjerë. Është shumë patjetër. Lepër dëshiruar pra infrastruktura. Gjendje as pak e mirë për mbi 20 familje që jetojnë ende këtu, vend pa shërbime publike, pa qendër shëndetësore, pa një treg sa do të vogël fruta perimesh dhe ushqimesh, infrastrukturë mjaft të dobët, por Skënderi thotë se ata po presin që bashkia e Divjakës të nisë shpejt nga përmirësimi kushteve dhe standardeve të jetës. Ashtu u bëft, ndahemi këtu miq, takimi radhës pas një jave. Ju uroj një stin vjeshtë të mirë, këto qofshi, tungë.